Një shpërthim eksplozivi ka tronditur banorët e zonës së plazhit në qytetin e Durrësit në orët e para të mëngjesit. Objekti sulmit me lënd plase ka qenë në minimarket në afërsitë ish postës së policisë, pranë sektorit të Akurudhës. Shpërthimi fatmirësisht nuk ka shënuar dëme në njerëz, ndërsa janë regjistruar dëme të konsiderueshme materiale. Policia ka mbërritur menjëherë në vendngjarje, ndërsa forcat gjinore kanë punuar për evidentimin e llojit dhe sasisë së lëndës plase, ndërsa kanë nisur hetimi për zbulimin e autorëve të ngjarjes. Ndërkohë që pronari i dyqanit lidhur me shpërthimin sqaron se nuk ka asnjë konflikt, ndërsa thotë se dyqanin e ka marrë me qira. Ka marrë duktu se më lajmëroi një roje që është këtu i restorantit. Ka marrë duktu kanë parë dëmin. S'kam preku asë gjem me dorë, lajmërova policinë, eri policia pas taj më morë me qeshtirë. Ke konflikt me njëri? Jo, me asë një s'kam konflikte. Të tërë me fjallë më përshëndesin, i përshëndesin, më respektojnë, i respektoj, më kërkojnë borë që i japë, s'kam asë një konflikt me asë një. Pista kryesore e timit që po ndiqet nga policia është në një konflikt i mundshëm i pronarit të objektit.